Në vizitën e tij të parë se ministri i jashtëm i Britanisë së Madhe në Bruksel, Boris Johnson ka deklaruar se Brexit nuk do të thotë braktisje e Europës. Deklarata është bërë gjatë takimit të jashtëzakonshëm të shefëve të diplomacisë, ku po diskutojnë qasjen ndaj terrorizmit dhe situatës së kryer në Turqi pas tentativës për grusht shtetin. Johnson deklaroi se BE-ja do të jetë një ndër dy partnerët kryesor ekonomik të Londrës, pavarësisht vendimit për të dalë prej saj. Negociatat mes Londrës dhe Brukselit për largimin e Britanisë pritet të zgjasin për të paktën 2 vjet.